Krahas problemeve me qarkullimin rrugor në segmentin Shkodër-Koplik, ndeshesh edhe me një problematik tjetër, siç është menaxhimi i mbetjeve. Në shumë pjesë të kësaj rruge vëren mbeturina të hedhura jashtë kontinjerëve, të cilat nuk pastrohen prej kohësh. Mbeturinat në segmentin rrugor Shkodër-Koplik vijnë të jenë një problem shqetësues. Në shumë vende përgjatë këtij segmenti vëren grupe mbeturinash inerte dhe urbane, të cilat nuk janë pastruar prej kohësh. Çfarë më thonë, janë kanë kosha, tu i kanë hek, kanë pru dikun, njerëzit dojnë me jetu, mbeturinat duhet me i hell dikun. Kur s'ke kosha, thot njeri hek i koshat prej këtu, hekun da koshat prej aty, i rëzojnë, i prishin, vine i djegun vetë ata. Në vend se me i bojt mbeturinat, vine i djegun që a e va. Ndërgjeshja nuk varet të njeri, varet të shumë njerëz. Ka nevojë se për lagje nuk ka, ka vetëm dy vene këtu, kurse në lagje tira nuk ka. Lagje tira i shpërdajnë, i qesin dikun një kanal, dikun një ashtu. Ndërsa problem mbetet edhe hedhje e inerteve në këtë aks rrugor, një zonë problematike mbetet ajo tek ura vrakës, pranë shinave të trenit. Kjo zonë po përdoret për depozitimin e inerteve të ndryshme të dalë nga punime apo rekonstruksion e objektesh, ndërsa drejtani nuk është marrë asnjë mas për frenimin e këtij fenomeni.